Albulena Haxhiu zgjodhi të mos pushoj të shtunën, por të thërras një konferencë për media. Dhe se tema që ka për të folur nuk është e natyrës urgjente. Ministri i Drejtësisë doli t'i falenderoj deputetët për përkrahjen e tet nismave ligjore gjatë korrikut që kanë të bëjnë me luftën kundër korrupsionit. Ndërto është edhe projekt ligji për byron për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë, për të cilin abstenoi bashkëpartiaku i saj kryetar kuvendi, Glau Konjufca. Ne jemi presim pozicionin e tip, për jemi zotuar si Ministri i Drejtësisë që bashkë me Komisionin për Legislacion, se cili prej rekomandimeve të Komisionit të Venecias në raport me këtë projekt ligji, të adresohet dhe të shëndrojt në amendament. E para, dikasterit të drejtësisë njoftoi se për herë të parë të premten për shkak të shkeljeve e shtërhequr licenca një përmbarueseje. Por Haxhiu u pyet edhe për rezolutën shqiptare kundër raportit të Dick Martit, të cilën e mirëpriti. Mirë po për rezultatet e nismës tha se është herë të flitet, vetë se shpjegoi procedurat që duhen për shfuqizimin e speciales. Shtetuta e Republikës Kosovës nuk mund të ndryshojë pa votat e 2/3 të deputetëve shqiptar dhe pa votat e 2/3 të partive apo deputetëve që përfaqësojnë komitetin më shumë. Sikur presidentja një ditë më parë, edhe kjo foli për ata që e krijuan këtë gjykat, pa përmendur emra. Përgjegjës mund të mbahen vetëm ata të cilët në atë kohë u kishin ndryshuar deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Haxhiu përsëriti shqetësimin për mungesën e një mekanizmi mbikëqyrës për specialen, derisa tha se për adresimin e kësaj çështje janë në koordinim edhe me institucione tjera.